Përshëndetje dhe mirëmbrëma, miq të MCN, në hapësirën sportive, në skaner, është diel. Natyrisht, do ishte momenti për të folur për analiza teknike, le të themi gola, emocione, rendimente, me gjatë u fashitën për shkak të tragjedisë dhe ngjarjes tragjike. Me pasoj vdekje ndodhur në stadiumin Rogozhinës, sfidën e Gnatia Partizani, ku mas vetëm 24 minuta viloj futbolisti Rafael Duamena, i cili është ndarë nga jeta, psoj dy kolpot kardiake dhe nuk ja doli të rikthehej në jetë me gjithë insistimin apo për kujdesjen vazhdueshme, ndihmës parë apo dhe ndihmësi, ishte thuajse e pamundur, gjithçka u mbyll atje, e kështu që detyrimisht rikthehemi të flasim duke mos pasur kurse si le të themi iden për ta anashkaluar një situatë të tillë, sepse është një ngjarje që te trondice, ndodhë në futbolin shqiptar, folëm edhe ditën e djeshme në emisionin Skaner Superiore në përfundim të saj, përfundim të 24 minutave, por që pas gjithçka kaloi në plan tjetër. Natyrisht, në një mënyrë apo tjetër, le të themi, çuditë shqiptare nuk kanë rreshtur së vijuari, dashnorët e mëdhenj të sensibilitetit dhe dëmshurisë së jetës natyrisht janë shprehur me tonet e tyre, duke marketuar mortin në një farë mënyre për të arritur ndoshta edhe interesa që nuk do t'i arrin kur. Megjithatë, kjo ishte pjesa tjetër e pisët e kësaj historie që një pakic vendosi ta përdorë si alibi për të goditur. Por, fakti është konkret, jemi këtu përpara një situatë, do të flasim pak, do të rikthehemi edhe një mendje. Do të mbetemi prapë tek ai personazh i cili nuk është më ka lënë gjurmë, ka prodhuar jo pak, e mbi të gjitha do të mbahet mend jo pak. Lirim Zalla, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Ermal Tahiri. Mirëmbrëma. Ermal Alban Gjiani. Mirëmbrëma. Në koment dhe në përfundim të 24 minutave dhe profesor doktor Xhevdet Zekaj, zëdhënësi i klubit futbollit e Gnatia. Mirëmbrëma, profesor. Mirëmbrëma. Faleminderit prezencën në studio. Faleminderit. Para se të natyrisht, ne kemi nisur të flasim me Lirimin edhe me Ermalin në përfundim. Edhe me Albanin. Edhe me Albanin, po okay, Albani ishte në bërje të mbylljen ku, le të themi, një lloj mënyre dinte diçka, po nuk mund ta thoshte aty. Megjithatë, nuk dua që të flasum, po do flas ai, po fillimisht do të ndjekim një insert në lidhje me gjithçka, po edhe me personazhin. Është ndarë nga jeta, dhe ra në fusha dhe futbolit shqiptar. Kampionati shtyr, dhe ra shqiptar e futbolit naturisht ka përcjell ngushëllimet e saj për mëtej edhe sqarimet lidhje me atë që unë e quajta pra dhe ato grelzat që shpesh përfitojnë nga situata tila, po kjo është shumë e shumtuar në një moment morti ku ende trupi është në Shqipëri, në morg, edhe nuk është drejtuar vendlindjes. Ndjekim materialin dhe kthehemi në studio. Fatale, trëndice, tragjike, fjalët janë të shumta, trishtimi është i madh. Ajo që ndodhi, pikrisht në datën 11 nëndor, në një sfidë që kishte pritshmërit për të prodhuar rivalitet, u shndrua në Kob. Rafael Duamena nuk jeton më. Minuta e 24 ka rezultuar fatale për të. Futbolisti e Gnatias ra me njerë pandjenja në fush, në ndeshjen që skuadra e ti përluan të ndaj Partizanit në stadiumin e Rogozhinës. Ka probleme Duamena. Mos. Momente ankthi, tensioni, lojtarë që vënduart në kokë, gjithçka duke sikur një lajm nën vete, dije i por që nuk mund të pranoj. Ajo çka u servir dhe ajo çka ndodhi, realisht konvenonin në një pikë. Rreth vrapuan lojtarët që ishin në fush. Arbitrat, në mënyrë të menjëhershme, mjekët cilët
U munduan të japin ndihmën e parë ndërsa nuk arritit. Mbijetoi në spitalin e Kavajës pas arrestit të dytë kardiak, duke humbur kështu në këtë mënyrë ndeshjen më të rëndësishme, atë të jetës. Edhe pse vetëm pak kohë më parë shprehej se nuk i friksohej kurse si vdekjes në zgjedhjen që kishte bërë. I was never afraid. I afruar në Shqiprin Merkaton e janarit të këti viti, Rafael Duamena, apo Rafa, si që thrisnin shokët, e tha shumë shpejt dhe me prepotenc fjalin e tin fushat e lojës. La gjurm që do të mbajnë më në gjatë, që non 11 gola në 18 ndeshje me fanellën e Ignatias, fiton kupën e Shqipris dhe spikat si nga angletarët më cilësor të kampionatit, po bëj gati si një kapiten një skuadrës fituset kupës Shqipris për të tentuar titullin kampion. Por pikrisht, mesdita e 11 ndorit nuk jala ta vazhdon të këtë ndër. Nga specialistët u konsiderua fat që në njëtari nivelit tjil të mbri në Shqipri, me gjithse mjafton të një kërkimi thjesht në internet dhe kuptoj e problemet me zemrën që e kishin bashkë shëqëruar lojtarin ndër vite. Ganezi Duamena nuk jeton më. Shpërtheu me skuadrat e moshave në vendlindje, tentoi të shpalos vlerat e tin kontinentin Europian ku gjeti Austrinë si pistën për të ngjitur për më lartë, ndërsa në vitin 2017 u bë pjesë e Zyriut në Zvicër. Në gushtin e vitit 2017, 28 vjeçari, ishte farafër realizimit të ëndrës për të kaluar në Premier Ligën Angleze. Skuadra e Brighton kishte rënë dakord me Zyri për transferimin e tij, por gjithçka u ndërpre kur testet mjekësore treguan pikrisht problemet me zemrën e tij. Ai mbeti në Zyri, ndonse ekzaminimet mjekësore të Brighton treguan problemet kardiake që kishte. Ai përsëri vjoi të luante futboll. Dhe në gushtin e 2018 skaloi tek Levante në Spanjë, pasi këtë të fundit paguan 6.2 milion euro për kartonin e tij. Me Levante në La Liga, Duamena u paraqit në 12 ndeshje, duke dhuruar 2 asiste. Më pas, do të kalonte në Uazim tek Real Saragoza në La Liga 2 për një sezon. Tetori vitit 2019 do të sillte një goditje të madhe për karrierën e tij pas ekzaminimeve të reja mjekësore dhe një tjetër kolapsi në fushë. Mjekët i sugjeruan atij tërheqjen e menjëhershme nga futbolli, e megjithatë, pasioni për të prevaloi mbi këtë rekomandim të mjekëve. Ai vazhdoi të luante, pasi kishte vendosur një kardioverter defibrilator të implantueshëm në janar të vitit 2020. Vetë futbollisti nuk deshte më t'ia dinte. Për të, parimi është do ndaloj së luajturi vetëm kur t'jetë vullneti i Zotit, dhe provon kështu në Danimark tek skuadra e Vejles, dhe në Austri tek Blue Lice Linz. Të parët e ndërpresin bashkëpunimin për të njëjtat arsye, ndërsa me dytët humbdjenjat në fushë gjatë një ndeshje e kupe. Kthehet në Zvicër, aty ku luan një skuadër të ligës së 5, prej nga ku Shehti plotësoi dëshira pas ofertës që i kishte mbritur nga Ignatia. Potencialin e tij e provuan me radhë skuadrat e Superligës, por edhe ato europiane me të cilat Ignatia u ndesh në UEFA Conference League. Qershia mbitorte ishte goli i shënuar italianëve të Interit në miqësorën e Luksit, ndërsa vetë 28 vjeçari nuk nguronte të falenderonte vazhdimisht Zotin se ishte gjallë fal vullnetit të tij. The beautiful thing is that I have life, is that I am alive today. This is the most important thing. Many people they are not here today, they are dead. So I think the beautiful thing that God has given me is that I'm alive today. And of course, to score is also a good feeling, but I'm alive. This is very good. Rafael Duamena, idhulli tifozëve të Ignatias dhe kapiteni i saj, shoku i skuadrës, rivalin fush, miku i tyre, nuk jeton më. Fjalët në këtë moment duken të tepërta, përveç se për të shprehur ngushëllimet. I shëmtuar deri në ekstrem, është pikërisht abuzimi i tejskëshëm që bëhet nga qurravecët që kërkojnë të përfitojnë diçka që nuk do ta arrijnë kur. Një kampion i dashur nga të gjithë, i cili u largua nga kjo jetë duke lënë shenjën e tij në kampionatin ton. Jo vetëm me 9 golat të shënuar në këto 12 javë, por edhe modelin e njeriut korrekt. Lam të mirë, Rafael, u prehsh në paqe. Gjurmët në futbollin shqiptar do të mbeten të gjalla në vite e vite që do të luhet ky futboll. Për ai sendete, për atë kontribut që dhe, dhe mbi të gjitha për fair playin fantastik të demonstruar në fushë. Mirë, kthehemi në studio. Si kundër e thash në fillim, ky ishte një material për mbledhës e historia dihet në mënyrë telegrafike apo jo, megjithatë, me që jemi këtu, t'i kushtojmë vëmendjen e parë, dhe vetë.
shumë e trisht. Si prind, si pjesë e futbolit prej kaq vitesh, është gjithë më e rëndë që ka pritur. Falja 2 minuta se vazhdoj. Alban, deri në një moment emotiv, natyrisht ishe në fush. Ishte një moment që patëm edhe lidhjen bashk, ku më the Gert, nuk mundem më, deri këtu jam. Do shas kishte bërë makinë në gjithë karirën të ndë. Tani s'kam, jo, absolutisht ndeshja më e hidhur. Unë s'kam numëruar ndonjëherë ndeshjet sa kam komentuar që kur kam filluar. As nuk dua t'i numëroj, por këtë dua ta them që ishte ndeshja më trisht, më e hidhur që mund të kenë komentuar ndonjëherë edhe pse për aq pak minuta. Ka patur ndeshje ku ka patur përplasje, dëmtime dhe çuditërisht unë sa herë shkoj në Rogozhin, sepse për herë të parë në stadiumin e Rogozhinës shkova javën e dytë të kampionatit të kaluar dhe ishte Tirana e Egnatia dhe aty ndodhi një përplasje me Qefalin. Me Qefalin që isha të mërshme dhe ideali fatmirësisht jeton sot, dash Zotit, fal Zotit. Dhe ndodhi pak metra shumë afër atij vendngjarjes ku dhe Duamena u rrëzua dhe sa herë shkoj aty nuk e di pse më ka ngelur si dhe më ndodhi prap dhe në atë moment kur ndodhi, nuk e di, brenda vetes kisha një lloj shpresë, sepse përderisa Qefalisi ndodhi, kur i kthye thash do ketë shanse ky djalë do. Dhe për ta nisur edhe një herë, sepse dita ishte shumë e bukur, pas shiut kishte dalë dielli, ishte në kushtet ideale për të patur atë show, spektaklin e vërtet të një ndeshje, të një finale, që quajta të provave gjenerale të një finale e të sezonit për dy skuadrat më të mira të momentit. Dhe po vija re, sepse isha dhe ishte një moment vari, por deri në ato momente nuk isha parë një shenjë ndalese. Ma dje në atë moment, Duamena bëri dhe një lloj sprinti deri tek hyrja e zonës, deri tek në afërsitë e arkut, kur Paulauskas pati atë pretendimi, le të themi, që mund të ishte një lloj penaltie, dhe arbitri po bënte check, teksa dhe u afrua dhe Mehmeti, dhe çuditërisht kam përshtypjen ka tërhequr vëmendjen e të gjithëve, sepse të gjithë po pristin që çfarë vendimi do jepte arbitri. Në momentin që arbitri vërshëllen që forca fillojmë lojën, instinktivisht Duamena, që ishte ulur në bisht, tenton të ngrihet për të filluar lojën. Aty është ai momenti ku fillon, bën ato 3-4 hapat dhe rrëzohet. Sinqerisht po të them që kanë qenë dy momente që nga kabina ku unë komentoja, kam parë, u afrua Fernando të grupi, u ullë në gjunjë dhe gishtat e duart lartë, sytë lartë nga qeli, një lutje, dhe kam vërë re, sepse shikimi nga djatha ishte tribuna VIP, ku ishte presidenti Demrozi dhe Olci Rama, që unë i përmenda në koment që ishin afër, në munges presidenti Demi. Dhe kam vërë re gestikulacionet e Olci Ramës që vuri duart në kokë. Nuk e di, po brënda të gjithë nesh, kjo nuk është se ka qenë një rasi, nuk është kaluar pa për vetë problematikat që ka patur djaloshi më përpara, dhe ndoshta kjo nga ka bërë që ne të kishim brënda vetës gjithë pak frikë për atë shëmbje, sepse eksperienca në komente, eksperienca e të gjithë neve në fushën e gazetarisë sportive, ka treguar që në të gjithë rastet ku kemi patur një problematik të tillë me këto problemet me zemrën, i vetmi rast që ka shpëtuar ka qenë Erikseni. Të gjithë tjerat, fat keq lojtarët kanë humbur jetën. Unë kam qenë koment, kthej vit e pas ka qenë Antonio Perta, 22 vjeç, i ra infarkt në fush, kardiak, e ngritën prapë, shkojnë dhoma të zhvesës, e goditën dhe 2-3 tjerë, dhe u ndanë nga jeta në moshë shumë tre, apo Feri, që ka qenë lojtari Benfikës, hungarezi Fer, senegalezit nuk jam bëjmë mëndë që u plasë në tokë. Edhe mendoj që këto, pas e do hymë do shta mund detaje, por që vazhdova të komentoja dhe shikoja që disa, pash dhe një fityr të ndrecës në momentin kur Duamena futet në ambulancë, sepse nga lartë e kisha shpëtuaj se të pa mundur që të daloja se qëfar pëndodhe. Pash stafet mjekësore dyja skuadrave që shkuan asistuan, dhe ndreca që jep një lloj konfirmimi dikujt që e pyet, nuk e di kush ishte, dhe mendova e ka marrë veten, dhe unë them që kam përshtypjen duhet e ketë marrë veten, dhe u shoqërua me një duart trokitet publikut, në momentin që fut në ambulancë. Pastaj, kjo pritja e gjatë, e pambarimt, derisa arritëm tek lidhja direkte Gert, në të cilën unë
me thënë të drejtë nuk u tregova i sinqert, sepse nuk mundesha dot, sepse momenti parë që kam zbritur në koridor nga lart, kanë zhytur të koridorit poshtë, i pari që më ka thënë ka qenë Alban Hoxha, ata kishin marrë vesh aty që më duket tha, dhe të gjithë kishin të fjalën më duket gjithmonë përpara, nuk ishin sigurt 100%, më duket se ka humbur jetën tha. Erdhi një konfirmim një lojtari tjetër, një drejtuesi tjetër dhe pastaj shpërthyen ato pikat e lotit, ato lotët në sytë atyre futbollistëve që pavarësisht se ishin të skuadrës kundërshtare, sepse na të krah dola, sepse Ignatia ishte nga krahu tjetër. Ishte momenti vërtet më i trisht dhe u desha që të vija kufje të gjertë për të raportuar tek ju, por gjithmonë nuk mund ta thosha sepse brenda vetes nuk e di se kisha një lloj shpresë, mendoja që prit se nuk është e vërtetë. Nuk është e thjeshtë komunikosh një lajm të tillë. Gjithsesi ç'a ndodhi pikërisht? Atëherë unë së pari ju falenderoj për insertin. Duhet ta filloj me në këtë moment gjithë klubi e skuadra Ignatia është duke ndjekur emisionin, të gjithë djemt, të cilë vazhdojnë të jenë shokuar për vllajën e tyre shokun, kapitenin e tyre të tjerë. Gjarja ka qenë, nëse do hym, unë s'kam që atë them, vetëm të ambil me një fjali. Qytetari modern, Rafa Duamema, ka qenë modeli i sportistit që duhet të mbizotroj gjithë botën, jo vetëm nga ana profesionale, po nga ana njerëzore, nga ana qytetare, nga profesionalizmi në servitje, profesionalizmi në kontakte, në komunikim. Ishte një njeri, ta kuptojnë të gjithë njerëzit, i mirë ditur dhe i mirë shkolluar. Ishte njëri që e dinte gjendjen e vet, por besonte ke Zoti dhe shpresonte ke Zoti që do ta ndihmonte të bënte atë gjë që e donte më shumë se sa jetën e vet, të luante futboll. Shpresonte shumë dhe bënte. Përveç këtyre gjërave, duhet të qartësojmë të gjithë qytetarët, sepse klubi edhe sot ka mbajt raporte me familjen, familja në një dhimbje të madhe, por ata kanë shprehur me fjalë me një mirësjellje të iskajshme në çast e dhimbje, po ne do ta duam me Ignatin, do ta ndjekim futbollin shqiptar dhe Ignatin për shumë vite sepse Duamena aty ka dhënë një pjesën më të mirë të futbollit. Por duhet të themi të gjithë, Duamema, ne do ta themi më gjerë, ka qenë gjithkohon në kontrole, në sistematike të gjendjes së tij shëndetësore. Mm-hmm. Me aparatura dhe paratura. Sepse këtu krijua dhe amullia madhe, deta po letira jo që... Dhe me GSP-n që kishte edhe ditë në ndeshjes dhe para në ndeshjen e kontrolit ishte okej, të luaj, okej. Dhe atë që tha Albani, po a themi të gjithve, 25 minutat e para të Duamenës, ndosha kanë qenë një nga fillimet më të mira të gjithë ndeshjeve që ka bërë, triblimi, fundorja, pasime, të gjitha. Ishte një nga ndeshjet më të mira. Jo, ndeshjet... të thashtë dhe unë që nuk vura re në një shenjë, sepse jam rikthyer prapë ndeshjes nga fillimi gjith... dhe kam vënë gjithë lëvizjet të gjitha, nuk kishte një moment pauzës, ka patur. E gjithë pjesa mjekësore e Rafës ndiqesh rregullisht. Natyrisht të gjithë të shqetësim e kishim, mos të themi se i sëmur ishte nga i sëmundje serioze, të cilën e mbulonte vetëm e optimizmi ti, na bënte edhe ne optimizëm, dhe ishim bindur që s'do ndodhte gjë, sepse përveç optimizmit të Rafas, po të shikojnë kartelën, që kartela është depozituar pranë Federatës Shqiptare të Futbollit, vërteton analizat që janë bërë në mënyrë të shpeshtë. Tashi këto janë debate të thjeshta, po nëse njerëzit vënë në dyshim kontrata e punës, kontrata e shëndetit, të gjitha janë super në rregull sipas ligjeve, gjithë ligjeve të UEFA-s, FIFA-s dhe Federatës Shqiptare të Futbollit dhe çdo klubi. Klubi Ignatia është një klub, po ju them, modern në raport me pjesën e doktorit, me pjesën e stafit mjekësor që ka, me gjithë aparaturat. Dhe këto aparatura nuk i kemi vetëm në stadium, i kemi edhe në fushën e servitjes tek Lekaj. Është marrë dhe është kontrolluar nga mjekë, kemi dy mjekë të talentuar që ndjekin. Një mjekë, si që dini, ju falenderoj të keni bërë prapë, që shpëtoj një jetë në basi kishte humbur disa minuta jetën në Korçë dhe shpëtoj mjeku jonë, Bishdilli. E shpëtoi. Pra, në aspektin mjekësor, edhe skuadra dhe bashkëpunimi i klubit ton apo i mjekut ton me institucionet e tjera shëndetësore të Republikës së Shqipërisë ka qenë korrekt, i përshtatshëm dhe i dokumentuar. Në gjenin time ka një konfirmim, paktën gjatë ditës, po dhe dje, sepse u rrit shumë
nuk po të lë, po fillimisht duke marr edhe pak info prej Gjelit. Po tjetër, as po të fjalë. Dëgjuar më tepër, pak të që gjatë gjithë ditës duke tentuar edhe me le të themi institucionet përkatëse, natyrisht ekziston një kartel mjekësore me të gjitha analizat e realizuara dhe me një konfirmim të autoriteteve shëndetësore shqiptare që ky njeri mund të luajë. Po. Mas analizave të kryera, testit ushtrimor të shpejtësisë, EKG-s, etj. Gjitha janë të, themi, të depozituara në këtë kartel. Ekziston një tillë gjëvdet? Ekziston. Ekziston dhe unë në fakt, si që di më shndruar celulari dhe kam se ma dërgori shefi klubit, drejtori, Kledi, mund ma i dërgoj prap juve në WhatsApp, po? Ta shikoni që kjo kartel ekziston. Dhe është depozituar. Dhe jo vetëm në federat, po tashmë e ka dhe prokuroria të gjithë dosjen. Dosjen e plot. Prokuroria normale fare për këtë gjë që ka ndodhur. Si, çfarë ka ndodhur? Si është depozituar? Jo, çfarë ka ndodhur? Realizimi, çfarë ka ndodhur? Desha ta mbyllë. Rregullat e kriteret që ta shtojmë nuk dua vetëm ta shtojmë se unë që merrem të bëj që merrem dhe me skuadrat dy herë në vit Federata Shqiptare e Futbollit kërkon kartelen e çdo lojtarit nga moshat e vogla për të shkuar atë jo më të shpesht. Jo më të këtyre që e kanë më të shpesht. Po pranë kronike, po. Ju falem. Çiko, unë desha ta filloja edhe me një gjë tjetër. Sepse me të vërtet, lotët e presidentit Demrozi nuk ishin për futbolistin, ishin për qytetarin, për njeriu në mrekullueshëm Rafa. Iku një shok, një mik, një kapiten, pjesa e futbolit, profesionalizmi dhe lojtari në këto momente nuk flitet. Unë natyrisht kam ikë nga i studio dje, për arsyen se ajo që the, që më ka edhe sot pash në një studio tjetër, që nuk fillohesh me një fjalin, ngushëllime, nuk respektohet, po hiena që kërkojnë kob, edhe pse s'marrin asnjë vot kur kandidojnë, edhe të tjerë, në këto çaste gjithë njerëzit në këto çaste të vështira mblidhen për të respektuar modelin më të mirë që do të kishte futbolli shqiptar në nivel profesionist dhe qytetar. Ne nuk i edukojmë dhe smësojmë asnjëri, ata kanë vendin e tyre të idiotësisë tyre, të gjithologut Maramans, por Rafa është një ikon, do të jetë një ikon për ne dhe për futbollin ton. Çdo të them atë, edhe pak fare. Po edhe përsëri. Dhe do të them një gjë shumë të rëndësishme, dy gjëra të rëndësishme. E para, ka ardhur në vete. Erdhi, ka marr pulse në fush. Është fut pas defibrilatorit të dy mjekëve të tan, të gjinit të Bishdillit, po edhe të mjekut të ambulancës. Ambulancë. Ka arritur. Po ju them, çudia më e madhe këtij njeriu që mund ta kuptojnë shqiptarët se ka dashaj futbollin. Më shumë se jetën e vet. Kur ka kaluar ambulanca ke fusha e shërbimit në Lekaj, një ndjesie të mëshme nuk e di më çfarë si ta thot mjeku thot, aty ka bërë një ofsham të madhe. Gjatë sa kohës ka qenë në kujdesin e mjekëve me të gjithë ndërhyrjet e tyre që nga Rrogozhina deri në Lekaj. Është ngritur pak në trup dhe aty ka marrë një arrest të dytë mu përballë fushës së stërvitjes. Çudi e madhe, mund të ndodhë rallë, aty ka përfunduar. Që aty ka përfunduar pastaj. Nuk ka patur më asnjë lloj ndërhyrje, ka shkuar pulsi zero, të gjitha zero. Nuk e di, njerëzit kanë provuar, unë kam provuar në nëntime që të gjitha gjë ka bërë. Ka bërë raportuar që në spital ka shkuar me gjendje të ri, jo, me aty ka pësuar goditjen e dytë. Arrestin shumë të fortë. Pastaj mjekët kanë mbijuar luftën deri në spital, por në spital me çkam unë djeni dhe besoj që është Duamema nuk ka patur asnjë mundësi për të rikthyer. Për të rikthyer njët. Nuk ka patur asnjë mundësi. Mbas arrestit kardiak që ka pësuar mu kërshi kras fushës së servitjes. Okej, okay, zalla gjendemi për para, okej, okay, Gjevdeti dha një panoram të plot, pra unë e kam pyetur, si kundur e konfirmoj edhe Zekaj, kishte një kartel të plot me analizat, dua ta lidh me atë, nuk më ka pëlqyer, e thash me tone mes metaforës, të drejtë për drejta, por jo vetëm, shia shumë e idhur e një marketimi abuzus mbi morti. Tani, historia është këtu, ne provuam bashkë me Ermalin ishim live, përjetuam një shok të jashtëzakonshëm, emocional. Por adrenalinë e emocionit sot në studio e ngritë time atë që kishte përgatitur. Natyrisht e prezenca dhe fjalët e Gjevdetit dhe të Albanit që e sqaruan këtë. Dhe unë s'po hyke emocionet, sepse ne gushëllimin me gjithë shpirtin e kemi dhënë live. Fal ekskluzivitetit që më cënoja kanë kamerat shqiptar, ne i kemi përcjellë gjitha live. Në fakt, këtu nuk duhet abuzuar.
jam dakord me ty, ndoshta jo me fjalët deri në ekstremin e egër, por këtu nuk duhet abuzuar. Atëherë, nuk duhet abuzuar për të përfituar diçka që nuk e di se si mund të vijë. Jo, nuk mund të shkohet në sulme për federatën atere, në ditën e zis jo, edhe të kësaj njerëzit mund të aludojnë. Merita jonë është, merita jonë është që të sqarojmë. Atëherë, sot që po flasim ka një çështje. Apo jo. Jemi gjithë dakord për këtë. Dhe kjo çështje është midis atit shkretit që shkoj dhe futbolit. Pra, ai e dinte shumë mirë. Më mirë nga gjithë ne, që themi jo e dinim, jo se dinim. Dhe shprehu, e kishim një cep. Ai e dinte se... Dhe ka shprehur për shumë media. Zotri, kush del tani dhe thot që e dinte më mirë se ai, se çka kishte ai, më beso po gënjen. Ai e dinte më mirë nga gjithë çfarë po ndodh. Dhe mundësia për ta bërë jetën e tij më të mirë nëpërmjet futbollit, sepse ja kishte dhënë Zoti të gjitha mirësitë në këtë fushë, e zgjodhi në Shqipëri. Por supozojmë se pranonte në Shqipëri. Do ikte të luante nga ana. Ai do luante futboll. Kjo kishte mbaruar kjo punë. Ajo ishte dëshira, ëndra, pasioni i tij, ai do luante futboll. Nuk e ndalonte dot njëri tek futbolli. Kështu që raportet e tij ai dinte shumë mirë. Dëshirën dhe pasionin e kishte shumë të madh. Tani ka një çështje. Dhe kjo çështje është në raport me organet të cilat i mbulojnë këto gjëra. Organet janë organet e drejtësisë dhe natyrisht mjekët. Xhevdeti thotë që formulari, kartela e tij mjekësore ka qenë e ndjekur rregullisht, biletë jashtë rregullave më shpesh apo jo? Në mënyrë më të periodike pa. Për ta kontrolluar, e di pse? Sepse ne e dinim që ai ka pasur atë defekt, apo jo? Po. Edhe ju e thatë në kronikën përmbledhëse. Pra ne e dinim, ne ishim shumë të vëmendshëm drejt tij. Unë shikoj e pat reagimin e arbitrit. Të i menjëhershëm. Po sepse shtiz, sepse të gjithë në komunitetin e futbollit e dinin çka ka ky. Kurse ai e dinte më mirë se të gjithë tjerët se çka kishte. Se ai e kishte kaluar në trupin e tij. Atëherë historia është që në këtë çështje nuk duhet të përfitojë askush. Ne duhet të presim rezultatet e gjithë këtyre dosjeve të cilat janë të përgatitura, komunikatat zyrtare, duhet i presim to. Të gjitha aludimet për mua janë të nxituara ose emocionale. Unë nuk bazohem këto. Unë emocionet i kam shkarkuar atë ditë me keqardhje më të madhe për këtë futbollist gjigant dhe njerëz siç thon të gjithë, njerëz jashtëzakonshëm. Mirë po, tani ajo ndodhi, ai nuk është më. Shpirti i tij Zoti e di është në parajsë. Historia është që këtu ka një çështje. Tani, kjo çështje, kjo çështje ne duhet të presim. Ne jemi të rritur të gjithë, jemi të duruar. Situata u agravua, prandaj dhe thash marketimi Alban mund ndryshon çdo moment, prandaj dhe thash marketimi i shëmtuar mbi ngjarjen e ndodhur. Kjo është e papranueshme në logjikë. Sepse detyroi për herë të pas komunikimit për shtyrjen e javë, deri në momentin e dytë në mbrëmje, Federata Shqiptare doli prapë duke sqaruar protokollin e mjekësor të jo vetëm ndeshjes Rogozhinës, por edhe të citave tjera. Protokolli i gjithshëm po. Por në fund ju referua pikrisht kësaj të praj që prodhoi këtë tymnajën e madhe që i bën thirrje mediave, disa individëve të caktuar dhe opinionit publik të mos bëjnë raportime të papërgjeshme. Pikrisht pra këtë po sapo e thash. Atëherë ne jemi të detyruar bile edhe të mirë kuptuar për të pritur të gjitha konkluzionet që do vinë. Natyrisht emocionalisht do shprehemi për gjithë këtë që ka ndodhur, sepse jemi njerëz, jemi prindër, ai në moshën e djemve të mi. S'ka ku shkon më, e kupton? Atëherë, por jemi të detyruar të gjithë të presim se çfarë do ndodhi. Unë nuk e di, po prokuroria ka nisur një çështje kryesisht. Atje do të shikoj dosjet që janë atje. Natyrisht dhe federata besoi që do bëj punën e vet. Për të rikontrolluar protokollin jo, për kafës, unë besoj. Unë dhe dashti për shembull nuk flas dot për këtë incidentin. Megjithatë, dy gjëra për sa i përket anës që foli Lirimi, jam shumë dakord. Çdo çështje që ndodh Lirim edhe çdo traumë apo vdekje, gjithmonë vjen prokuroria dhe do të marrë shqyrtim çështjen. Ajo që duhet dim neve është shumë e thjesht dhe duhet t'ja përcjellim të gjithë që na shikojnë sepse kanë shumë fëmijë të vegjël që fillojnë atë moshë dhe janë merren me futboll dhe nuk duhet të kenë as t'i lëmë në gjurmë çdo lloj prindi që rregullat nuk zbatohen. Unë me që merrem me futbollin e moshave dhe jam deri në moshën 19 vjeç me ekipet e mia, nuk ka asnjë lloj delegati në fush që të lejoj të fillojë ndeshja nëse nuk ka ambulancën me defibrilator brenda. Kjo është taksative. Ka qenë pra. Po, ka qenë të moshat, unë po them të moshat. Ka qenë dhe tjetë rafën. Dëgjoj, unë po them të moshat.
superioria është gjë tjetër, është akoma më lartë dhe masat janë akoma më shtrënguese. Po un po ta them. Un kam doktor Pertev Rusi në të gjitha shkollën që kemi neve si doktor, ka gjetur 6 fëmijë me zemër në konkurset e mia dhe nuk i kemi lejuar për të marë pjesë dhe për të shkollë. Bëj llogari tash se çfarë bëhet në nivelet më të larta. Po un po e them këtë vetëm në këtë rast, se duhet tash dhe ndodhi kjo në Shqipëri, e mira është që organet që merren me këtë punë nxjerrin një ligj që nuk lejohet më. Kjo është tjetër çështje. Precedenti doli. Ne jemi të sigurt që kjo është tjetër, po të merresh me shqiptarë e futbollit. Ka mundësin, po ju e dini shumë më mirë se unë që nuk mund të ndryshohet rregulloria tani, të jemi sigurt që mbi shëndetin e njeriu Federata Shqiptare s'do vënë njeri. Dhe besoj që në kampionatin e ashëm do të doja të prandaj nisa dalim, jemi çikani pa problem që konfuzion tani. Ky ka pas problem apo s'ka pas problem? Ka, e para. Ka pas. Pa. Ka pasur. Po pra. Do të thonë edhe pastaj mungon rregulloria që themi neve. Po, që ta lejoj apo jo? Liç shtetin nuk e ke. Tani një pyetje kam unë se unë nuk e di këtë. Kolaudimin në thonjza të futbollistëve e bën një klinik, e kam për info personale këtë, apo e bën secili klub edhe çon kartelën që e dorëzon? Si procedohet? Klubi bën tek apo ka një institucion që është i pavarur dhe shkojnë gjithë atje? Tek ne shkojmë tek mjekët që janë të lidhur me FSHF-n me kuptimin që i kanë të gjitha, sepse ke një problematik që unë kam dhe kriter tek pjesa e shkollës time. Mund të bësh analiza ti për çunin tat në shtet, po i bën në qetësi. Futbolistët analizat i bëjnë në ngarkesë. Pra që Duamena ka një zyrë. Po, ka gjithë ka. Se dhe klubi mund të ketë shumë mirë analizat dhe mund ta nxjerrë. Po, pra edhe klubi e ka, po. Dhe në qoftë se ai nuk hyn institucionet të certifikuara që bëjnë për kontrollin e shëndetit. Po, i kanë gjithë. Në qoftë se nuk hyn në ngarkesë, ai ka hyrë në ngarkesë, ka hyrë në pistë, i kanë vuar atë respiratorin dhe aty fillon dhe shef. Shef edhe pulsin, shef edhe rafit e zemrës. Të gjitha këto në edhe sangaria. Tani të bëj një rezume sepse në muajin në fillim të prillit Nover Sport e kisha djalin, kemi ndënjë, kemi qëndruar, kemi bërë muhabet, kemi bërë intervistë gjatë shumë bukur. Në atë intervistë ai flet edhe për to, madje i bëhet 3 herë pyetja. Dhe flet edhe për gjithë problematikat që ka patur në karrierën e tij. Ky djali e parë punës, Duamena, një spas tani, për të bëj pak historik, në Gana as nuk duhet kishte lindur. Lind nga një martesë, jo martesë, pra, mamaja e tij dhe babai rastësisht, sjellin në jetë një fëmijë të cilin e rrit gjyshja e nga mamaja, siç e rëfente vet, e cila prekupohet të nxjerr mas shkollës të shista kullore sepse ishin shumë të varfër etj. Por pasioni për sportin ishte ai që e dyta ku nuk duhet kishte të vazhduar futbollin, ishte që u pikas nga akademia e Red Bullit të Salzburgut, që ishte në këtë qytetin në Ghana, dhe i bëjnë kërkesë dhe mezi e bindin duke i dhënë një par atlete Diadora. Dhe japin edhe $100 dhe madje djalit në atë kohë kur e rrëfen në një intervistë thoshte që nuk diesha të bëja me $100, aq shumë dukeshin thoshte $100 që merrte ai. Shpërthen, kalon dhe vim tek momenti se ka një tjetër histori që lidhet shumë bukur me cilën unë dhe konsumova bie në një bisedë sepse më ra telefoni rrugës. Është e bukur sepse nga Austria shkon në Zyri. Shkon në Zyri për të zëvendësuar Armando Sadikun, që kishte kaluar tek Lega Varshavës. Pra ka arsi zëvendësi Sadiku dhe madje ka marrë dhe numrin 11 Armando Sadiku atje. Sadiku tani spostohet nga Lega Varshavës, shkon në Levante dhe po atë ver, ai bën një super sezon tek Zyriu dhe kërkohet 15 milion franga zvicre, kërkon klubi i që Gerti kishte përmendur, klubi Brightonit. Tek i cili, pra pastaj duhet të them, po thjesht ta bëj këtë rezumen, se ja marr shumë edhe me këto. Kthehet e kthejn mbrapsht. Drejtori sportiv i Zyriu thotë, ja bën dhe janë analizat dhe thotë që ky për ne është okay. Se duhet të dalë tjetër vend. Shkon 9 milion euro, 9 milion franga zvicre, nuk e mbaj mend se sa është. Sa shkon tek Levante. Levante bën kontratet, nuk gjen asnjë lloj problemi, firmoset kontrata dhe aty zëvendëson po Sadiku që sa kishte bër ligamentet, kishte bër kroçatin operacion, prap lidhet me Sadikun. Bën atë sezon, huazohet tek Saragoza. Tek Saragoza ndodh kjo që mjekët aty e detyrojnë, si duket aty duhet të ketë patur një
problematike, detyrojnë që të vënë aparatin, pacemakerin, nga i cili ky e shoqëron nga Saragoza, nuk e mbaj mend vitin, duket jetë 2018 a diçka e tillë, 2018, 2019, e vendos pacemakerin dhe gjatë kësaj kohe nga Saragoza shkon në Austri dhe në këtë periudhë deri në tetorin e 2021-shit, kur i bie për herë të 2021-shit hera dytë. Po, 2020-ën e ka vuar atë. 2020-ën e ka vënë janar 2020. Po. Në këtë periudhë tani, se ky është kjo është e çështja, në këtë periudhë pson dy herë kolaps, por nuk u mbet jetën. Dhe në ato biseda që është bërë edhe me menaxherin e tij që ai shpesh është prerur dhe në intervistë ka qenë që unë këtë dua ta heq. Mua këtë probleme në zemër, thotë Duamena vet, mi sjell pacemakeri. Unë dua ta heq sepse këtu ka një konfuzion të informacionit nga mjekët, nga analizat që bëjnë, sepse ndyshe thotë Brightoni, vjen në Zyri, Zyri u thotë është okay, shkon te Levante, Levante thotë është okay. Shkon në Austri, është ok, Saragoza zbulon diçka, vendos pacemaker, shon Austri, kolaps, që ky Duamena nga ana ti thot që e ka pacemaker. Heq pacemakerin. Para se të shkojnë, para se shkojnë në Austri, shkojnë në Danimark. U gjet në Danimark problemi në vele dhe u kthy në Austri. U gjet për herë dytë pasaj në Austri. Është stafe dhe kalon një pjesë konfirmonte një pjesë. Dhe kalon tek klubi i Old Boys-it të Bazelit, që ishte kategori 5. Dhe ishte ndeshja në 2022 që ka qenë para një viti që luajti ndeshje me ata. Bëhet gati për të kaluar në Ukrainë. Se mbaj mend emrin e skuadrës në cilën u bë gati, kalon testet mjekësore, por nuk kalon dot luajën kampionatin e Ukrainës për shkak të vizës. Edhe aty ka kaluar testet mjekësore. Aty kaloi testet mjekësore, nuk luajti vetëm për shkak se nuk merrte dot vizën. Nuk e mbaj mend mirë emrin, sepse ka qenë në kontakt edhe me një klub grek. Arsyen pse nuk shkoi te klubi grek? Është histori menaxhimi pastaj. Dhe më pas teksa dështon klubi i Ukrainës, mund ta gjej emrin, po çrëndsi ka tani se kush ishte klubi i Ukrainës. Del në sken janari 2023-shit Egnatia dhe pastaj është historia që ne dim tani, jo, dua të dal tu Gerti që mendime shumë të ndryshme pra në një moment. Se nuk është problemi që ti e gjën rrugës, Ermal. Ti, vjen kjo djali, ke probleme. Ke probleme apo s'ke probleme? Se për deri sa ti firmos kontratë dhe fillon, si të lëndon ty rrugës? Se unë këtë si të gjë prap, ka një lloj konfuzioni edhe, sepse është ajo Angli që thot ti, zotri, nuk luan dot se ke probleme. Është ajo Spanjë që thot. Dhe është po kjo Angli që luan, ikën, i thot jo Italia dhe pret Eriksenin me pacemaker. Unë këtë realisht nuk arrit dot ta kuptoj, se ka një lloj konfuzioni. Dhe me një ish pres gjithet, ka edhe një diçka rikthema saj se është shumë e rëndësishme që të paktën kontrolet ishin të shpeshta dhe në djenin ti me zala, paktën nga komunikimet fakt është që doktorët, autoritetet shëndetësore këtu në përfundim të gjitha testeve kardiologike, le të themi, të ushtrimeve të zemrës, ushtrimore, EKG-n e tjera, kanë certifikuar që ky lojtar ndjes pas ka drejt mund të luaj. Dhe mbi bazën e kësajt është bërë dhe mbi të gjitha dhe kalimi në sistemin Teams të FIFA. Apo? Po, kjo është sakt. Natyrisht që klubi ka bërë të gjitha procedurat që për të dhënë apo për të fituar të drejtën për të luajtur në Superligën Shqiptare dhe organet kompetente, mjekësore, por edhe më tej, Federata Shqiptare e Futbollit, e kanë miratuar në bazë të këtyre gjëra. Unë po them me gëzëpën që kishte vetë, edhe ditën e premte, ka dalë që është super okej. Mund të luaj se është super okej në super formë, me kontrolet që kanë se ishen kontrol për rreshëm. Kjo gjë ka bërë me gjitha aktet ligjore që përmban. Ma dje në kontrolin e ndeshjes ishte vëzhgus, ju e dini të gjithë, zoti Besnikçela, super korrekt me gjitha, por edhe në këtë pjesën e ambulancave dhe gjitha, dhe ne nuk po them që ishte një, ishin dy ambulanca, ishte dhe ambulanca e Mavitës, që ishte gati, që është sponsori jon, dhe rri aty afër, gjithmonë, për te regullit që rri ambulanca tjetër e miratuar nga Federata Shqiptare. Dhe ajo hyri me njërë se iku kjo. Se keni bënë re, nuk mungoj asim moment, iku ajo, erdi, ama vita me njëri ishte aty ambulanca. Kjo ishte pjesa tjetër. Pjesa tjetër shumë e rëndësishme ishte. Njërë do të kuptojnë fare mirë. Që presidenti dhe klubin, drejtusit e klubit, kam pat kontakte të mira jo vetëm me mjeku, po dhe me vetë më duam e mënë. Rafa ishte njëri që besonte dhe luante dhe nuk ndjente asnjë shqetësim
që të kishtë ndonjëherë. Në këto 8 muaj që ka qenë këne, 9, Rafa nuk ka patur ndonjëherë, ndonjë shqetësim, sepse te i tregojnë të gjitha shënimet që janë në kartelat e ti të përreshme. Zavash, ta mbaroj. Po, më falë. Arreste kardiake në Shqipëri dhe në gjithë botën ndodhin aqë më shumë në vëndet e Afrikës. Afrikës e kuptojnë shumë ekonomia, stresi, edukata, Ushin. Të gjitha gjërat janë me problematika të mëdha, ashtu si vetë jetë e tia, të cilat e shtojnë riskun edhe në kulturën e përgjithshme. Por lejo të luajnë, por luajnë Amerikë. Në Amerikë të jugut mund të luajnë të fare lishëm. Mund të luajnë edhe në Brazil, edhe ndoshta në USA, edhe ku do të tjerë. Zhurma që bëhet, unë kam patë një komunikim sot me zotin Brataj, mjekun, se dilte atje dhe thoshe s'duhet luaj. Dhe i thashë, doktor, pse s'duhet luaj? Po ja se s'luaj në Itali dhe në Spanjë, po mirë, po në Angli, luaj, po në Danimark, luaj, po në Zvicër, luaj, po atje luaj, pse merë dy shtete dhe nuk merë tjera, dhe pare, i thashë, doktor, po si që ndronë raporti, i FIFA-s dhe UEFA-s për këtë lloj sëmundje dhe për këta lojtarë. Okej, okay, të luajnë, atëherë, po da marrë si strukturë, si piramid, në aspektin ligjor për të luajtur ky, kuptohet që s'kishte ndonjë pengesë kur mjekët thonë luaj, okej. Okay. Pikërisht, në këtë prizëm, sepse nuk është drejtë të nderuar të lishkues, bëjmë dhe ne një investigim të tillë, ajo që proklamova pak më përpara, më jadë thjesht edhe për sqaruar opinionin publik se në fakt ish lojtari, apo lojtari Ignatias, si ka ndruar jetë, natyrisht ka realizuar procedurat e autopsisë, sot më thanë përfaqësues zyrtar klubit Gjevdet, dhe një kohë që priten edhe dokumentacioni për të, le të themi, çuar trupin në vendlindje. Megjithë, akuza që ka qenë, apo le të themi ajo që kuptohet, është pse është lejuar të luaj. Dhe në këtë prizëm, këtu ka një libres të plot mjekësore dhe një dokumentacion mjekësor të detajuar nga mjeku, i cili i ka dhënë okay për të luajtur mbas një sër analizash të realizuara. Gjendemi përballë këtij fakti. Po përballë këtij fakti s'kam çfarë them unë. Këtë po them. Çfarë thua mua? Qoftë ai është në rregull atyre. Jo, kështu. Kjo është një fatkeqësi që ka ndodhur në fushë. Jo, se unë s'mund të merrem. Qoftë ai ti më thua mua që ne kemi gjithë dokumentacionin në rregull, çfarë do të them unë? Jam në rregull, s'kam çfarë të shoh. Jo, ashtu. Klubi ka të gjithë dokumentacionin që lojtari i lejohet të luajë. Nga ekspertët. Pastaj, lafologji dhe histori, pse s'luajnë në Angli dhe luajnë në Shqipëri, dhe lafologji, lafoshako, lafokshu, le të themi sa të duam, ato nuk kanë asnjë vlerë, as juridike, as morale. Gjithsesi, kolegët tanë kanë të drejtën e tyre që thonë diçka. Nuk marr njëri në mbrojtje, por historia është që kolegët tanë nuk kanë të drejtë. Të gjithë ne këtu, unë ka ardhur Domena, nuk e di nëse e kemi ngritur një herë të lloj diskutimi që a duhet luaj apo s'duhet luaj Domena. Kemi ngritur një herë. Jo, sepse ai ka luajtur në vende të tjera, ti sapo e the. Jo, po jo, po përgjithsisht në Shqipëri kemi patë Nua Buezën që luante me aparat. E kemi përmendur që është një djalë që luan me aparat. E kemi marr të mirëqen që po këtë edhe po se patëm përmendur të gjithë dinim. E kemi marr të mirëqen. Edhe sikur kishte aparat. Edhe këtë të gjithë dinim. Po pra po e dinim, po se kemi ka përmendur në emision se përmendet. Se kemi ngritur. Ne e dinim, nuk ka problem. Ne e dinim. Sot që kjo ka ndodhur. Unë kam qenë zëvendës Shqipëria Dinamo, ka qenë dhe Ziamboj, së murë dhe në garën në tokë, kur kam qenë kemi, dhe... Dakor, Alban, kemi të bëjmë të kjo shumë rëndësishme, kjo shumë rëndësishme dhe për opinionin publik, sinqerisht, për nuk sepse dhe edhe Ermali dhe Lirimi mos më pyet se s'kam qatë thëmë, egziston unë pyeta në kraun ti, në disa burime sot, po kemi zërin zyrtar të Ignatias që autoritetet shëndetësore, pra në rasin konkret, x mjek nuk ka rëndësi kush, apo 2-3 mjek cilët kanë bërë EKG-n, testet ushtrimore të zemrës, makinerinë e shpejtësisë edhe një sër gjëra të tjera, kanë dhënë konfirmimin që është çdo gjë, okay, dhe mund të luaj dhe në këtë situatë të bashkëngjitur këtyre analizave është bërë dhe federimi. Akuza këtu është, Alban, nuk është akuza që ne e dinim nëse dinim. Gjeti pa mund, të luaj, lejohet të luaj, pa mund, dhe kërë mundi fare. Menageri ti, i cili tentoj të qonte në... Arbi. Kush? Jo Arbi, jo Arbi që është... Jo, jo, menageri më që tentoj të antoj, a i është që i ka qëndruar afer, e ka mbështetur gjithmonë, sepse pak praktikisht karriera ti u mbyll kur vendosi pacemakerin në Saragoza. Po. Aty, po thuajse, aty mori fund. Tani, unë kam këtë
që nuk e ndaj dot. Në më thënë, ti vendos pacemaker, në Saragoza e thënë, ti duhet luash, ti mund luash vetëm me pacemaker. Ok, vazhdoj luajti, kolpo, dy kolpo që mori, një në Spanjë dhe një tjetër në Austri. I sugjerohet edhe nga menaxheri, cili ishte krauti i djath, bjali dashur, mjekët thonë, pjesa me madhe mjekëve thonë, tani që është momenti ti ta lësh. Jo, nuk e lë. Ka qenë dhe i sistemi futbolistit, dhe ai më të zyri, ka bërë një deklaratë që çfarë do që të më ndodhi, nuk është përgjegjësia asnjë mjeku, por është përgjegjësia ime. Unë duhet luaj, tha, dhe unë nuk luaj për njerëzit të cilët do mërziten 1, 2, 2, 3, 2 javë, dhe pasaj do harrohen, tha. Unë duhet luaj, tha, se duhet luaj për veten time, tha. Dhe pjesa, po themi që ne kthehemi në diskutim, po edhe po i bëjmë pyetje Xhodës tani. Pa. Një vjen një ofertë për një futbollist që ka një problem në zemër, në këto kushte që jemi. Pa. Për shembull, me që jeti Ignatias, po i themi Ignatias. Duhet ta marrë më Ignatia apo s'duhet ta marrë? Kot jam kurioz tash. Tani mbasa që ndodhi kot. Po pra tani që ndodhi, po. Mbasa që ndodhi. Ka një problem. Të bëj një intermezzo para kësaj. Jo, prit do bëj një. Jo, dhe me analiza do vi këtu. Jam kam kurioz. Po çfarë do përgjigjem? Do të thon, me analiza del shumë mirë, por historiku tregon që ky burri ka pas 1 2 3 probleme. Duhet ta marrin klub apo s'do ta marrin? Nëse mjeku thot po, ne do ta marrim prap lojtarin po tjetër. Nëse mjekët, autoriteti shëndetësor, institucioni shëndetësor, firmosin dhe thon po, ky mund të luaj, po të them që ne do ta marrim prap. Ne merremi, Tash një minutë, Ne merrem me një gjë që është shumë është vetëm çështje mjekësore tash. Jo. Çdo lojtar në çdo lloj realizimi të një kontrate që do shkojnë në çdo lloj klubi, gjëja e parë që bëhet, kalon apo skalohen testet mjekësore. Mjekësore. Pastaj firmoset kontrata. Ai i ka kalu tek Ignatia, është firmos kontrata. Ka kalu dhe, po jema i ka kalu dhe ke... Dhe atje, marrë dhe vetra, dhe zi kalu dhe levante. Jo, jo, në Ukrajinë, më kërë si... Po të si e një rastje... Po të shkojve në previzës. Po pra kaq, Alba, po deklaroj këtu për herë për Alba. Ja i se këtë të gjithë, që ne... Kjo nuk është e klubit, kjo është një informacion që kam unë, personal nga menaxherët e ti. Duamemën e kërkonte Arabia Saudite. Klubi si ka për kërkes, klubi s'ka as një kërkes, po menagerim tha... Ja, më të gjithë ekipin kush ishte... Nuk ka rëndësi, nuk ka rëndësi. Pra, Duamena ishte i mirë informuar. Lirim, klutëm. Ne kemi jurë në një rrjedhë të diskutimin që mund të vazhdojmë edhe gjithë natën sonte. Qartë. Sepse ai ka pas veprimtarinë e ti sportive, ka pas emrin, figurën e tij, menaxherët e tij, ata që ka jetuar në jetë dhe që ka bërë rrugën. Kështu që ne mund të vazhdojmë gjithë natën të flasim për Duamenën dhe nuk bëjmë keq. Jo, ne... Edhe nëse flasim. Historia është shumë e thjeshtë. Unë thash, këtu ka një çështje. Referu sa të dush, lujti 3 minuta me këtë, i dha golin atij. Këto janë histori që do mbesin se do shkruhen dhe kujtimet për të. Po. Unë po të them vetëm kaq. Këtu ka një çështje. Është shumë e thjeshtë historia. Ne jemi të maturuar, jemi të rritur. Këtu ka një çështje midis Duamenës vet, për para se të ndonë të jetë, dhe futboli. Pra, Albani thot që menaxheri i tha lëre, ai i tha jo dhe luj futbol. Pra, kishte problem. Ai do të përgjegjësia ai më, ka marrë vetë përgjegjësi. Edhe ka shkruar. Alban, lutem, nuk është ky justifikimi që më thua. Të lutem për këtë. Kjo s'ka lidhje. Ky është një mision që ai donte ta çonte deri në fund, dhe sepse ishte mënyra më e mirë për të jetuar. Sepse njeriu nuk zgjedh vetëm pasionin, por zgjedh mënyrën e jetës. Duhet të jemi realist për këtë. Edhe unë jam realist. Pra, me këtë mënyrë, ai e kalonte më së bukur jetën e tij. Edhe për pasionin, dhe për të ardhurat, dhe për financat, dhe për gjithçka. Themi të vërtetën. Sepse ne e dimë gjithë, Xhoda e konfirmoi, Ignatia është një nga klubet më të sakta, më të rregullta në gjithë drejtë. Po pra, sa po ta thash. Super korrekt. Atëherë, ai njeri zgjodhi të bënte jetën e tij të pasionit dhe të financave më të mira të mundshme për veten e vet. Dhe kjo ishte rruga që zgjodhi. Tani, çështja është në këtë rrugë. Klubi Ignatias, i ka gjithë dokumentacionet që ai ishte i aftë për të luajtur? Zëri zyrtar? Po sigurisht që po. Jam dakord me këtë. Nuk i merr presidenti, po testet janë të organeve zyrtare, po them po, a do nuk po të kundërshtoj? Pasioni da. Se të mbaroj, të mbaroj do të arroj, do të shpjegoj. Po, unë po them po pra. Po i ka. I ka në rregull. Atëherë këtë çështje është e mbyllur. Pra, ai ka qenë për të luajtur, aty mund t'i plasë edhe orta. Mirë, po unë do të bëj një pyetje. Zotri, aty mund të plasë edhe orta. Pse marketohet kjo? Po mirë, më gjithë secili ka mendimin e vet dhe qëllimet dhe qëllimet e veta. Jo, po ka dhënë diçka. Lirim se nuk do përmend emër, pa jo kuptohet. Xhoda, ndihesh vrasës ti? Absolutisht jo.
Apa. Mira, nuk kjo gjithë secili ju lutem për këtë. Tani gjithë secili ka të drejtë. Gjithë në zallën, ojë, ka ka lirim i drejtë. Ju lutem, thuaj çfarë të duash, më lër ta mbaroj. Ja, ta mbaroj, ta mbaroj lirim po. Gjithë secili ka të drejtë të thotë mendimin e tij, për aq sa un mendoj që nuk do të lëndoj tjetrin. Po, me pa të drejtë. Por gjithë secili ka të drejtë të thotë mendimin e tij. Dhe në përgjithësi un kam një parim. Kur këtë mendim e shprehin kolegët e mi, un nuk dua të komentoj. A shumë mirë. Tani, po të bëdhje pasionin e tha Albani Shkëlqyri. Një fjalë, një çelë fjalë, të lutem. Jo, kisha tjetër në vend të që të pyta, pasionin mo ta mbaroj. Ja vetëm. Po do ta harroj unë. Pra, tani që bëhet, bëhet shkak se ne bota i ka ndryshuar gjërat duke ndodhur gjërat. Edhe ne shumë gjëra në Shqipëri kemi ndryshuar duke ndodhur. Problemi është se të ndodhte. Dhe dyshoj që tani do ketë një klub në Shqipëri, që nëse do i vi dikush me një, nëse ti do googullosh e do dalësh pritë se ky ka pasur. Kjo është tjetër gjë, nuk e di çfarë do ndodhi tani. Kjo është histori që mjeku thotë që ky është okay, unë dyshoj që po përpiqemi të serioz diçka. Do ta shohim. Me pacemaker apo pa pacemaker do ta marrim atë. Po, të them prapë, nëse ai vjen bën testet dhe mjekësia e po kemi mjekësisë thotë që po, është i gatshëm. Unë jam me Xhevdetin. Ne do të marrim sa më parë. Jam dakord, po jam drejt. E dyta, okay. E dyta, ne po flasim. Problemi është që dohet të vështirë. Ne po flasim që kemi parë këtë lutje. Unë do të luaj vëlla, jetoj për futbollin. Tani do i thoshim edhe Schumacherit do i themi mos bëj ti atë, mos bëj ski. Po ka pasion mar, nuk u vra me makina, sa erë u përplas Schumacher. Pasioni për skit, e bëri që vra. Dhe që çfarë do të themi ne që jemi vrasës së Schumacherit pse lam të bëndë i sportën e të jo, pra, dua me ne, dua me ka ligje, në fushë të lojës. Nëse ligje zbatojnë regulorët e UEFA, FIFA-s, Federatës Shqiptare Futbolit, që federata ju e them sigur të se besoj që atje ka njerëz shumë shumë profesionistë sa ne, Alban, më fal. Jo, më fal. Jo. Nëse federata të jeni sigur që do të bëj urgjentisht të precedent, do të afus në të gjitha rregulloret e veta. Megjithatë, megjithatë, kjo që sapo thua, nuk del mbi atë që the pak më përpara. Apo jo lirim. Jo, mbi atë. Federata s'del mbi autoritetet shëndetësore. S'del dot. Absolutisht çdo gjë tjetër. Asnjë s'del. Nuk del dot. Po ka fare protokollin. Doktori, do të çfarë do të bëjë? Po edhe njët. Po sa doktori që ti i jeton këtu është do vdesun? Bëjmë vetëm një shkëputje të vogël lutem Alba, vetëm një shkëputje të obliguar shumë shkurt kthehemi në studio, vijojmë edhe pak në këtë temë. Ritheksoj, është situatë Morti, skuadra e Ignatias është në një klapi psikologjike të rëndë, ndoshta pauza e ekipit kombëtar do të shërbejë për një lirim për të rikthyer ndeshjeve, megjithatë, kthehemi pas pak. Debati me zallën është edhe gjatë hapësirës publicitare, në një moment që konfirmohet gjithçka çfarë të frymë një histori e tillë apo jo Lili? Unë mendoj që në rast se dokumentacioni mjekësor të rregull, që e konfirmon Xhoda këtu në studio. Po. Në rast se ai ka pasur dëshirë dhe pasionin për të luajtur, por fatkeqësisht ndroi jetën në fushë. Do stërviste çdo ditë. Që nuk është, po pra, që nuk është rasti i vetëm që ndodh. Kemi me dhjetra dhe me qindra raste në gjithë botën, sidomos në Afrikë dhe në Amerikën Latine. Jan pafund. Kemi rastin që e përmendëm gjithë që Erikson shpëtoj, për fat, sot po luan me aparatin e vendosur në lëkurë defibrilatorin. Atëherë, kjo ndodhi, ai mund t'i çaj dhe aorta mund të vdisë aty. Ndodhi pikërisht në këtë, e gjithë kjo gjurulldi që është ngritur, ngrihet për faktin që ne kemi ditur që ai ka pasur probleme me zemrën. Por, nuk kemi ditur se si ka vepruar, çka ka bërë, ose i kemi marrë vesh më vonë etj. Të cilat doktori i konfirmon që ky është i aftë. Lirim, ka lërë ta them mua, unë jam i bindë, prandaj i thash në fillim. Gjithë kjo gjyllurdi, gjithë kjo marketim i pisët, ngrihet vetëm për të sulmuar një njeri. Sepse unë nuk mendoj kur që askush nga kritikët ka ndonjë dëmshuri për ndarjen nga jeta të ti. Kë një njeri? Për të sulmuar një njeri. Po kë një njeri? Ti e kupton për ku e kam fjalën. Federata Shqiptare e Futbollit. Jo, Federata Shqiptare e Futbollit. Po pra, për një njeri pra, atë. Çfarë lidhje ka presidenti që di çaj në fushë? Lidhje, pra, atë mbush unë ndjen. Unë jam duke të thënë lirim, nuk është se po them se ka lidhje. Kjo gjithë kjo, gjithë kjo alibi, gjithë ky marketing i pisët mbi këtë ngjarje, në një kohë që ekziston dokumentacioni, në një kohë që ekziston çdo gjë, ngrihet gjithë kjo tymnaj si një alibi
për të goditur, duke qenë se s'po gjeja elitë. Po më gjithë secili ka të drejtë të mendojë të bëjë këtë. Nuk është problemi, do të themi shumë të rëndësishme institucionale. Do një emër tani, po them një emër. Ka një drejtor në Komitetin Olimpik Shqiptar. Dritan Shako Hoxha, diti që është drejtor të Komiteti Olimpik Shqiptar. Po shumë mirë, më sportin është marrë. Ndar komiteti. I cili merr lek për solidarizimin e sportit, i cili merr lek nga taksapaguesët dhe shqiptarët për paqen në sport, për olimpizmin në sport. Po mirë, ai ka kontributin e vet në sport. Ndar po të jashtëzakonshëm, kontribut shumë të madh, të jashtëzakonshëm. Personi që ka marr flamurin në dorë për të bërë këtë marketing të pist, të logjik. Me asnjë aspekt ligjor, se për kultur po ja lës duat flas më tepër, ti fit ku ti personale. Ti di ishin në studio më të ikë. Po, ika. Ti kishe folur zota. Mos fortu. Unë di pse ika. Ku ai s'është? E di pse ika. Lutem për këtë. Unë ika sepse niveli i ti mediokër. Në ato që thatë. Jo, jo, nuk pranoj. Jo, këtu të nesër. Jo, jo, jo. Po mos i prano. Kur ti këtu ti thua, mos më thuaj mua. Olimpizmi zotëri. Prima olimpike. Zotëri, mos më ngarko. Prima olimpike ngrihet mbi shpifje apo mbi dokumenta. Kjo është kjo fakte. Ky është mendimi i jotë, ky është mendimi i jotë. Po mirë, mund po pyes se ti je mirë. Lutem për këtë. Ta mbaroj, ta mbaroj. Ato fjalë mos më thuaj mua. Ti thuaj aty. Pra, ta tham që kjo është lufta që kishte ai për komitetin për presidentin Federatës Shqiptare me zero vota. Po më gjithë njeriu do, or gjithë njerëzit kanë të drejtë të luftojnë. Kanë të drejtë, po jo mbi bazën jo të vënë si hijena mbas pa na lënë të respektohet, pa ma lënë të përcillet lamtumira, pa e lënë ti dal shpirti totalisht Rafa Duamemës. Prit më zotri, jo hijena. Edi Rama kur ndodhi ngjarja në 26 janë në 26 janar me Gërdecin që ishte ai kur ndodhi, të gjithë shqiptarët u solidarizuam. S'pa të njëri ato mend të thosh ato ditë, "Y, hajde të rrëzojmë qeveri, hajde bëjmë namin." Solidarizim me vdekjen, solidarizim me dhimbjen, solidarizim me njeriu. Po, të lutem, lutem. Po, njerëzit e Komitetit Olimpik, zyrtarët e Komitetit Olimpik, më fol, po prit tani se të lutem, ne kishim një diskutim jo emocional. Olimpizmi, kishim një diskutim profesional. Tani ti kalon në emocione. Po, mi mos kalon në emocione. Institucion, s'është emocion institucioni. Ti po kalon në emocione. Ti je i ngarkuar sepse njëri ka përdorur këtë gjë për sipas teje ka kishur. Mos kalojmë nëpër faktorizim. Lam po ta lash. Kjo historia është që gjithë secili është i lirë të japë mendimin e vet. Normal. Për një çështje, si e shohun nuk e sheh ti, si e sheh Xhota se sheh Lirimi etj. Po jo, jo me shpifje. Ky djali për fatin e ke i dhënë fushën e lojës, jo me shpifje. Për këtë lojë që ai gjykohet, për këtë lojë që ai deshte shumë, nuk nuk më sigurohesh ne këtu për problematikë këtë nëse ne nuk gjykojmë, se cili është i lirë. Un kam të drejtë të flas. Kam drejt flas dhe si qytetar dhe si gazetar me atë jam më gut dhe ta fal Lirimi ishte dije me atë jam më shumë surat. Ja tash çfarë do jam shumë sa aq. Po se këtë gjuar, më shumë sa s'ke qenë foshja. Dhe po ta mbaruar gjithë dhe çutën po. Diq fushën e lojës për këtë lojë që deshte shumë, sakrifikoi kaq shumë, ajsa derisa edhe rrezikoi se i mori përsipër dhe këto rreziqe. Mund të kishte vdekur në stërvitje, mund të kishte vdekur edhe duke ngjitur shkallët e pallatit, do ishte patjetër. Pra problematika që ai kishte në zemër ishte kjo. Kështu që me gjithë shumë gjithë e kemi prit në kur problemet të tilla mund të ndodhi, mund mos ndodhi. Nuk ka qenë i vetmi edhe dyshoj që do ketë tjerë. Megjithatë, natyrisht, ne mund, siç e tha Liri, mund të rimbjet natën, po të paktën ne nuk e kemi dokumentat, prit dokumentacione zyrtare, mjekësore, klubi se ka prit fare që ai do të depozitohen, po, një sekond. Se ka prit, nuk po them. Kur ka sëmundje të tilla, po them. Po le ta ketë. Megjithatë, mjekët thonë që luan. Mjekët konfirmojnë, autoritetet shëndetësore kanë konfirmuar prej kohësh që duhet luaj, mbi bazën e këtij dokumentacioni është bërë federimi përkatës, po kështu edhe regjistrimin sistemin e FIFA-s. Kjo është një gjë që nuk duhet ndodhi, po ndodh. Shqipëri nuk ke pse të na sjellësh ta Ermali këtu si një histori, megjithatë çdo kush ka drejtën të flas, por fakti është që është ende trupi këtu i pa jetë. Edhe agetimi është i pisët. Çdo kush i flet Gerti gjykohet. Në këtë histori një pyetje kam për Xhotën, do ketë omazhe? Sigurisht. Kur tjetër? Fare do të varet orari nga organet që kanë. Jo si klub. Nga morgu. Varet nga morgu të gjitha. Jo, jam fjalë, nuk e keni akoma një datë. Po besoj që edhe bashkia dhe Gnatia do të bëjnë një patjetër që do. Mirë, ka një ide edhe për nesër, po të shohim se varet. E mbyllim përcjellim disa inserti ishte në fillim, po për cilin vetëm disa momente nga golat e ti, edhe në shoqërinë e Kometit të këtij edicioni, ku ne kemi transmetuar, do të vim transmetojmë Abisnet Superiore. Rafael Duamena
pasimin qëndër, i hap këmbët Pauliauskas, Duamena më të majtën! Rafael Duamena, 0-2, shënon një perl, kapiteni Ignatias, edhe njërë, pozicioni duket i rregullt. Duamena i cili avancon përpara brenda zonës. Duamena! Rafael Duamena! 0-3. Shënon sërish ai. Edhe një moment i. Duamena avancoi përpara brenda zonës. Shem edhe një tjetër një aksion. Fangai vjen krosimi i tij brenda zonës. Topi që vetë shojmë me njërë momentin. Nise topi duke që Sadiki e kam bajtur në pozicion të regull të kundë shtarin. Brënda zonës Duamena. Provon të dalë për para tani. Pasimi mjaftë mi Rafael Duamena. Qfar autostrade ka për para. Duamena. E zotrop topi brënda zonës Duamena. Kalon dhe portieri porta shbosh. Rafael Duamena. 2-0. Rafael Duamena. Goli është i regull. Fernando e ka gjetur mjaftë mi duke nisur në një hapsirë. Dhe nuk fali e kaloi portierin. Me portën boshatisur nuk mund gabonte. Por çojmë edhe një herë tjetër një aksion për Ignatian. Duamena brenda zonës, Duamena për Ballkac, Bufi goditja dhe çon sërish në rrjet. E pabesueshme. E pabesueshme Rafael Duamena. Duamena me skëmet ka zbufi dhe të Asambeli e ka kaluar. Dhe shikoni Stojanovic, çfarë dhuratë i bën Ignatias Fernando dhe Duamena tani. Fernando dhe Duamena mund ta zgjidh kështu. Ignatia vë pikat mbi Fernando dhe Duamena. 0-2 Ignatia. Pasimi i Fernandos për Duamenën. Pajiu provon të shkojë fundore, vjen krosimi Duamena. Rafael Duamena vendos bara special. 1-1. Në moment. Shini pambulluar Rafael Duamena. Në njërë Fernando kërkoj të rëmbente. Pasimi për Duamena tani në thelësi. Duamena! Qfar super goli! Qfar magjiku e shkryetar me një prekje sërish! Edhe njërë, unis pas shpinës, e mbajti loj mici pa e par fare portën. Me nuhatjen e një gjahtari goli, Rafael Duamena. Shini, qfar goli! Kthehemi në studio, kjo ishte një disa nga golat e shënuar, natyrisht një lloj mënyre jeta vazhdon, gara do të rikthehen i përjetëshëm qoftë kujtimi i tij, Ignatia u dha mbajmën gjatë dhe jo vetëm ajo. Në pjesën e dytë, natyrisht do të cekim pak përpara se të shkojmë, le të themi, me konferencën e shtypit lirim. Lista e Silvinhos. Silvinho mund të ketë çdo lloj liste në botë. Silvinho është fitues, nuk ka njerëj fare të bëj komente për listën e Silvinhos. Më duken lojtarët më në formë, më duket ata që na kanë zbardhur faqen deri tani. Zoti na ndihmoj të marrim pikët edhe të ta mbyllim me krye grupi që këtë gjë e besoj. Lista e Silvinhos është e plotë, e kompletuar. Lojtarët janë shkëlqyer zoti të gjithë në formë, duke përjashtuar vetëm kumbullën që akoma nuk është i rikthyer në kombëtarën tonë dhe në fushën e blerë. Gjithta janë lojtarë që meritojnë për të qënë, ata nga kanë qua deri këtu, nga kanë bërë krenar, dini një gjë. Po. Që kombëtarja është këtyre në një tribun. Tribun nacionaliteti ku bëjnë bashkë shumë gjëra, shumë njerëz, shumë ëndra, shumë dëshira, shumë zemra. është këtyre në tribun kombëtare tani, është tribun e gjithë shqiptarisë. Në qoftë se në pjesë të tjera të jetës ne nuk kemi në një tribun, e kupton se na ka bërë kombëtare, na ka bashkuar gjithë në një tribun, gjithë shqiptarët kudo që janë. Me fjalë, për ndeshjen në Moldavi, po, për ndeshjen që ne do të festojmë kualifikimin me Ishull Farore në Shqipëri, nuk e di, po nga Amerika, nga Kanadaja, nga gjithë botë, le Europa të bëhet fjalë. Duan bileta. Duan të vinë në Tiranë. Duan bileta. Por nuk duan bileta, duan vetëm të vinë në Tiranë. Pra, kombëtarja e ka kthyer Tiranën, e ka kthyer Shqipërinë në një tribun nacionaliteti të një kombi të bashkuar dhe ky është një mision shumë i madh. Pra, krahas pjesës tekniko-taktike që ne diskutojmë në studio, dhe këto të gjitha kanë një përmbledhje.
Po. Rezultate. Po, pa rezultate. Rezultate kush i solli? Po. Silvinio. Ça the bashkë militare. Shkim çan titi. Ka të gjitha. Lista aty, lista aty është pa diskutues. Ai është fitues në çdo lloj gjëje. Alban, për ta mbyllur se nuk do të desha, isha vetëm pra fokusuar këtu. Le të themi, Lirimi bëri një kornizim të plot situatës, natyrisht i do të jesh shumë shpejt edhe në këto dy ndeshje e fundit, natyrisht në TV-Klan për gjithë shqiptarët, le të themi është happy end i fundit me shpresën dhe starti me Moldavin dhe mbyllja sikundër Lirimi e tha në Erl Benja me i shujt Faroe, imagjino. Nimi të parë grup, jo, parë grup mirë, imagjino Alban, askujt nuk i shkonte në mendje as ty, kam bindjen që do kishte përsëri një çmenduri të tillë me i shujt Faroe. Pse që janë çunduri? Po, për kundërshtar. Për bileta? Po, natyrisht, për bileta. Kundërshtar. Që të mbushësh një... Ja, nuk aty, ne aty... Jo, unë po të themë është këtyre në tribunë... Dakord, pa, dakord, në këtu të mura, në këtë prizëm e kisha, në këtë tribunë e madhe kjo. Këtë gjest. Lajmi keq është që... Qa keq? Zdo kemi Aslanin, në shumë mundësi ka një problem muskular. Ku ka lajmë të keq, gjitha lajmë e mire. Në shumë siguria, po nuk vjen. Po, s'ka që pra ke interi sot? Po, mirë, do vi. Tani nuk e di, do vi as do vi, këtë nuk e di, se ftesa i është bërë. Për kjo është. Pa ka dhe waiting list, a i si të qytet. Absolutisht që ka waiting list. Tek lista, unë nuk e di, ok, ka ardhur Muçolli, ka të rëndeshe me kontarën, ka luajtur në 2000... Se mbaj mënd, me kundër Estonis, kemi bërë një ndeshe kundër Estonis, në cilën a i është aktivizuar, por unë do kësha preferuar prap t'jepi i mundësia dhe Çunit, që luan me Frozinonen. Luajti me Bulgarin, ishte titular prapë sonte në mbrëmje për ball Interit, shnoi javën e kaluar një gol spektakolar, po fillon të tërheqë vëmendjen ky sulmues, shumë fizik, pavarësisht se ai e përdori si winger. Nuk e, jo, e futi në qendër pastaj, në fillim e përdori. Në fillim e përdori si winger. Nuk e di shpjegimin gjerë në konferencë për shtypë se ju ishit, unë nuk pata mundësi të isha nëse u bë apo jo një pyetje për gjëra. Se u ishte për Rogozhin. Pikërisht. Por që ky është ky djalin pëlqen, nuk e di pse, po. Pyetje për Çunin jo. S'ka patur pyetje. Pyetje për Çunin, thjesht ajo që. Jo, më shumë thjesht, pyetje për Çunin. Këto heqesh si si Çunin. 8 pra 8 sulmues, ka që ka numër të limituar, çfarë do bëj ai? Lista këtu përbëhet nga 27 vet apo jo? Çka kush ka këtë? Kjo është lista, kjo është ndeshje. Ai hyn ke sulmues për dy ndeshje, atë kjo listë do shkurtohet në Moldavi, se s'mund të marrësh 27. Jo, 23 do marrësh. 23. Mi pra, po ke dy ndeshje, kështu që. Po pra, por ajo që është e rëndësishme është kjo, që këto lojtarë kanë sjell deri këtu. Çuni lojtari do vi dhe ai do thritet, do jetë në momentin dyt, dhe nuk mund të. Më kanë mbetur vetëm një pikë, tha Lirim, por nuk mund ta përgatis skuadrën për një pikë. Sigurisht. Mund dalë edhe me 0. Çështja e pragmatizmit. Sepse logjika e tij edhe pa pikë fare kualifikon. Një sekondë. Sepse nuk ka rëndësi, logjika e tij është ai këtë ka bër grupin për të fituar. Kaq. Si mund të shkojë ai për të barazuar? Nuk ka shans, një. Ai do të fitojë. Pavarësisht se ne jemi pragmatistë, na duhet një pikë atje dhe tre me ishtë varojmë të parë në grup. Dhe unë këtë ëndër e kam parë. Tani ja u lë radhën që ta shikoni edhe ju me datë 20. Unë e kam parë këtë ëndër. Historia është që ne kemi ardhur në një moment Kemi ardhur në një moment që, si sot jam dakord me Albanin, që Çuni është jashtë. Është Çuni jashtë, është Ibrahimović jashtë. Po është edhe Broja jashtë. Janë shumë. E kupton? Broja sot është futur në fushë me Chelsea, ka marrë 11 metrësh. Pra janë jashtë shumë njerëz këtu. Sepse u bën shumë? Po, u bën shumë lojtarë. Kjo është problematik. Zotri, ku ka pasur ai kontratë me Shqipërisë 8 sulmues? Asnjëherë. Edhe 3 jashtë, 11 sulmues. Kur nuk kemi pasur 11 sulmues? Asnjëherë. Tu e kishim Asani. Mirë, për Brojen, zotri, ai shpjegim që ishte dëmtuar. Ky s'ka ky s'kishte. Po çfarë shpjegimi dëmtuar ai po futet sot me penalti, s'është shpjegim. Tani, historia është tu. Kur nuk kemi pasur 11 sulmues? Kur? Asnjëherë. Asnjëherë. Ka shumë? Dhe ka shumë. Asnjëherë. Tu e kish Asanin ti. Pse se pe për ta pasur kontar? Tu i kishe. Hasani hyte. Tu i kishe. Hasani dy mes fushorët më shumë se sa. Po mes fushorët po. Ha, më gje ku. Atëre ky njerëz ka merit më valla. Shumë njerëz. Ti thua çfarë mendon për listën këtij? Çfarë mendon për listën? Jo, mirë. Ti sa sikur mazi gjë. Gjithë merit. Se ka vetë ky njerëz. Ti këtij dhe gjithë shqiptarët thon faleminderit. Dash merë çunin, dash merë gocën. Merë këtë. Po e di që në një pikë ti ndoshta ndahesh me. Ku? Te Broja. Te Broja do ndahem. Jo deri, jo sot. Ndahem në rast se Broja nuk vjen në Europian. Sigurisht në Europian. Si, ne nuk e kemi luksin që në sulmuesin e Chelsea-s nuk e kemi në listën e kombëtarës.
Edhe Italia, edhe kontar Italis, po të kishe një sulmus ke Chelsea do ta merrte kontar. Shifni kontarin Italis sot se ç'a gjendje është. Ilia s'ka sulmus. Po pse s'ka? Le të marr Ibrojën. Po ç'a them? Si që ju. Vazojmë. Po çdo qoftë. Sidoqoftë, aty kjo është vetëm për ta cekur pak për një vërtetë sepse me të drejtë Lirimi thotë chat flasësh për këtë listë në një lloj mënyre deri tani ka shkuar emisioni i till ishte i ndërtuar. Okej, me përjashtim ta plotësoj çik Lirimi se thotë ka merit. Tani, kur fitohet në grup, nuk ka fitu vetëm Silvinho. Ka fitu... A, i kishën në tjetë, po si futëm do të në grup. Jo, ka fitu me Asanin, që ka bërët gol, ka fitu me Aslanin, ka fitu me Bajrami, ka fitu me këta portierët. Jo, dhe ka e lidhë me... Ta portierët kanë qenë për para, edhe këto Aslanët e këto. Asanin ka marrë, një ka marrë. Ola, Bajrami tu ka qenë. Edhe tash po jo më jo, po mirë, edhe mbrojtësi i majt. Fitohet në grup, edhe nuk tiep trajneri. Edhe po grup thot, po grup. Edhe po kamerit, po kamerit më Albana. Po kamerit gjithmonë, janë më gjerë, janë gjithë. Edhe mbrojtësi i majt Mita e dy ka qenë këtu e futi, këtu e futi. Të tifozë që mbushin stadiumin me shumë farore, që bëhet nave. Po se ferin. O Alban. Po se ferin. O Alban, mos. Po thuaj që kisha aty se ferin. Mos e ulni pjesën e punës që ka bërë ai. Nuk e ula më. Ja pa, ja vlerë të tjera për grupi, grupi i gjithë lojtarëve ka një arkitekt që i mblodhi Boni Bash të gjithë. Ai na bushi me neve. Neve që ne gjithë lojtarë që ne kemi ekip. Ti ke keni ekip. Çfarë ti thua ti gjithë? Ti thua se këto pa ishte Aslani aty, pse se bëri ky tjetër? Pse se bëri ai? Ishte Seferi më. Ti ishte Seferi. Ishte ky Asani. Këtu ishin gjithë. Unë e di, ju që merrni me futboll si trajnera, thoni që kur fitohet, fitohet në grup, kur humbet, humbet në grup. Po jo, kur humbet në trajneri. Apo si trajner nuk mund të humbet në trajneri. Trajneri të vizin, Albani. Ka një ligjë në futboll të pashkruar. Trajneri e merë gjithë. Kur fiton skuadra, lëndimet i marrin lojtarët. Kur humbet skuadra, drurin e trajneri. Kjo është vërtet. Kjo është dietra Albani. Të ke një fjali vetëm, do të Shiko, është aqe vështirë grupi që ka bërë kjo dhe bravo i qofë, sepse unë po të them, kur erdi në Durë, spa që erdi, tha, ka marrë për të parë dhe spa i unë dhe Gjemajlaj, që janë të Egnatje, së dy futbolist. Por që edhe Sherrin, tha, që kam vështirë në këtë moment për të integruar, sepse unë jam full, tha, zdi që të bëjmë ata që kam, tha. Dhe grupin që është fitus. Grupi është fitus, nuk është vështirë. Me gjitha të, në përfundim të me njerë pas përshëndetjes së natën e mirë, do të mund të ndiqni edhe konferencën e plot, trajnerit Silvinho dhe në përmediat në vigjilje të këtyre dy sfidave me Moldavinë në datë 17 në Zimbru dhe me në Chisinau dhe me Qytet Faroe në Rodbenia në datë 20. Ne këtu do të ambyllim, natyrisht do të takohemi të dielën e ardhshme, superioria kthehet në datën 22, java e cila u shty për shkak të ngjarjes tragjike, do të komunikohet se kur do të zëvendësohet një datë nga sektori i garave. Megjithatë, janë që nga dita e sotme, le të themi, kemi për pak futemi në ditën e sënës, futen, le të themi, fillon java ekipit kombëtar të futbollit dhe emocionet. Natyrisht do të jeni me Elban Gjianin në këto dy sfida, në TV Klan me ekipin kombëtar të futbollit, me komentin e tij. Por ne do takohemi si sot një javë të dielën për të parë dhe transfertën me Moldavin dhe për të analizuar sfidën e radhës. Kaq për sot, faleminderit Lirim, Ermal Tahiri, Elban Gjiani, Xhevdet Zekaj, natyrisht e nervozizmat jam pjesë e lojës. Ska nervozizma, këtu ka debat. Ka debat. Faleminderit Lirim Zalla, mirë, kaq për sot. Takohemi të dielën e ardhshme. Miru pafshim.